Tani, nuk më zë gjumi, Albano. Se mo daju? Nga ky shajtani, ça e ka ky, shajtani. E shejtani? E shejtani. Epstein. Epstein. Pse s'e zë gjumi, ça ka i shkretë, ai ka vdekur, s'të bën dot Po ç'punë ka me atë, për vdekur ai iku si Mehmet Shehu me tre plumba, po. Jo, me jo. tre çarçaf. Po shqiptarët e Shqipërisë dhe të Kosovës janë që e kanë klikuar më shumë për të parë ato dokumentaret që e kemi tonin. Po si merr femra nga gjithë bota atje dhe ata. Nga gjithë bota merr. Nga gjithë bota merr. Gjithë bota merrte. Po më ka thënë mua dy tre Albano, mos sjellësh sa ka thënë. Pse vajte? Maskara kam qenë atje ti? Jo, kam qenë në ishull. Po mendoj se pse nuk sjell, pse s'po. Po pse në ishull? Nuk ka shumë në tokë. Jo, jo, në ishull, veja vetëm në ishull. Kisha isha qejf të bëja plazh. S'përzihesha fare ose ç'bën. Unë bëja plazh atje ose atje. Se ka thënë ky Altin Goxha që edhe në Tiranë ka në Tiranë e ke dëgjuar ti apo? Po e di, e di. E bëj komandi, jepe. Ja shikoj. Ta marrin vesh njerëzit, unë e di. Këtë për herë të parë në Shqipëri e ka sjellë Sorosi, në gjithë kuptimin e fjalës, e majta dhe e djathta në vitet 90 nuk e kanë pas skemë. Dhe Shoqata Kombëtare e Debatit e krijuar si spin-off i Fondacionit Soros, dha një spektakël homoseksualiteti në paraqitje, tamam si ritualet e filmit Eyes Wide Shut, para këtyre ambasadorëve që këta ta financonin lëvizjen mjaft, sepse Sorosi kishte një problem, jo paratë. Donte logot e ambasadës holandeze, donte logot e OSBE-së dhe të ambasadave të ndryshme.